Punojnë këto? Se në kryeministri pa dashje mi hoqen. Edhe unë kam ardhur më shumë të sqaroj disa gjëra, jo të marrë pjesë, se nuk isha dhe mirë sot. Kështu që duhet të sqaroj ca gjëra që atje pa dashje mi hoqen, edhe kamerën edhe mikrofonën, dhe duhet të them që unë për projektin që u paraqit atje nga i danezi, norvegjezi, që a ishe, kështu në përgjësi më përqeu, e kam thënë edhe ke zyra e Velis që kam qënë që më ka përqyja i variant, po me ullësi nuk e di, kërkova maketin, ata më paraqitën një loj kalamaj që ishte i maketi që nuk mund të gjykoja me të, kam pretendime sidomos përsa i përket sala po e popës, përsa i përket skenës, sepse në një teatr që ta dini, në qovë se mund jetë 4 të 4-tat, dhe në qovë se skena, sala është 1 e 4-ta, 3 të 4-ta janë skenë, me lartësira, me gjepa, me njerëzit e teatrit kam parë dhe i dinë këto gjëra. Po ajo që më shqetsoj atje, ishte i ashtu quaj turi partneritet privat, që unë personalisht jam kundra këtit të ashtu quajturi partneritet privat, mire thashmë dhe publik. Dhe publik, për arsye se jam i bindur dhe nuk ma lot perëndia nga mendja, që teatri është një objekt që duhet të bëj shteti me paret e taksapaguzve. No, jo me pare të shteti, se ku t'i gjej krye ministri parat. Pra, jam i bindur që duhet t'a bëj shteti, dhe këtë s'ma heq njeri nga mëndja. Sepse në çdo vënd, edhe në Maqedoni, si që thash atje, kupton në krye ministri, edhe në Maqedoni, shteti e bën, jo për Maqedonas, po e bën për, dhe për shqiptarët që i shfrëzon deri në palë, që për i gjakun, kupton, u bën teatr, edhe teatrët mirë, edhe disa nga këta e kam parë, apo jo. Ashtë. Pra, nuk jam fare për këtë. Më paraqiti, zoti Kapexhi, të këshu në pamjet parë, mu duke interesante më përqeu. Ka variante sa të duash, ka variante që mund të marrin të tërë, përveç 7 apo 8 kullave që duen të bëjnë atje mbrapa, le të bëjnë dhe një 3 a 4 këtu, edhe le të na japin sheshin ke vlezërit frasheri, a i rri bosh aty, bëhet një teatr i mirë edhe aty, për shumë, ka variante e kam fjallën. Pra, nuk e di, jam i qartë për këtë që kam diskutuar atje në ministri. Ha, gjithë shtypi, gjithë gazetat e gjithë të thonë që partneriteti privat është në interes të privatit, nuk është në interes të teatrit, të aktorve, është për të fituar privatit. Pra na jam kundra absolutisht këti të ashtë quajturi partneritet. Kam edhe tjera gjëra, po më ikin nga mendja aty bujarë. Do të vi, ty themi ty.